për shëndetje. Sot do të përgades pite apo birek. Recet e cila me të vërtet bëhet shumë e mirë. Unë po filloj me përgaditje e brumit. Në një enë, unë po hedhi gjësej 450 ml ujtë të vakët. Këtu unë do të shtoj 3 lukë të qajt me krep. Lukë të qajt pra të vogla. Dhe tani shtoj mjelin, gradualisht nga pak duke e përziher me luk. un po e përzihem me luk, por ju mundeni me e përzihem me dorë nëse jeni mësuar ta përziheni brumin me dorë un në fillim e përzihem me luk, kështu si në video deri sa brumi të filloj të trashet. dhe pastaj pasi brumi fillon të trashet, do të fillojmë përziherjen me dorë të brumit vazhdojmë dhe e përzijmë mirë që mos në mbetet brumi me topa. Mielin jashtojmë si pas nevojës, duke e kontroluar. Tani vazhdojmë me dorë duke e përzjerë brumin dheri sa të formohet një brum i trash. Brumi nuk duhet me qenë shumë i butë, sepse pitja apo byreku nuk do të nadale pështu si në video pra brumi nuk në gjithet përgishtir, nuk duhet me qenj i but, por edhe jo i fort, me satar. E mbullojmë dhe kështu dhe të taloj me pushu 10 minuta, minimum, deri në 20 minuta. Deri sa brumi pushon, unë do të vazhdoj dhe të përgatdes hargjën me të cilën dhe bëj mbushjen e pites apo birekut. Këtu si që po e shikon në video, po përgades preshët duke i prerë këshu në mes dhe pastaj edhe një her pra në katër pjesë të barabarta. Kështu do t'i presim nga dal në pjesë të vogla, si në video. Pas i preshët i kemi gati, do t'i vendoj në një tiganë. shtojmë pak vaj dhe kështu, si që janë, do t'i vendosi në zjarë që t'i fërgoj vetëm pak, deri sa preshet të zbuten, duke i për zjarë kështu se si në video. Dhe pasi që të zbuten preshet, do i largojmë dhe do t'i lojmë që të ftohen. Më pas, pasi janë ftohur, unë do të shtoj gjizë, një sasit të gjizës, si pas dëshirës, dhe pas taj dështoj dhe krep pak, si pas shies, kështu do t'i përziejmë dhe hargjen për mbushjen e birekut e kemi gati. Në ndërku, unë po vazhdoj dhe po e marë të punojmë brumin. Pas i brumi kalëshuar për 15 minuta, tani unë do t'a vendosi në këtë tavolinën e punës, ku edhe do t'a përgadisim birekun apo piten. Brumin po e vendos në tavolinë dhe po jap formë të rumbullakët, duke emë vështjelur kështu në form të opi prapë. Pastaj, vazhdojmë dhe ndajmë brumin në dy pjesë. Nga se cila pjesë, do të ndajmë nga 10 kulacë të vejgjel. Vazhdojmë dhe bëjmë darjen e kulacave të vejgjel. Gjithsej, 20 kulaca, 10 kulaca për pjesën e poshme dhe 10 kulaca për pjesën e siprme të burekot. Pastaj nga sesila pjesë do të formojmë kulacë të vejgjelë, gjithsej një zetë kulacë, pra kështu si në video duke im ledhur nga pak me dorë. pas i kemi formuar kulaqat e vegjel, gjithsej 20 kulaqa. Unë do të vazhdoj dhe do t'i hap kulaqat një nga një në pejtë vogla të cileve do t'i e form të rumbullakat. Qëfar është më rëndësitane? ne? nuk do t'i hap një shumë, pra nuk do t'i e për një form apo një masi shumë të madhe, pra duhet të ke një masi të vogëlë. Si duhet me qenë masia, du të shikojmë tani në vazhdem. Vazhdojmë dhe bëjmë hapjen e kulacheve në form të rumbullakët, kështu si në video. Gjësej do të hapim në fillim vetëm 10 kulaqë për pjesën e parë. Pastaj, më vonë, do të fillojmë edhe pjesën e dytë të birekotë. pasi kemi hapur 10 kulaqat. Kulaqat duhet të kenë këtë masi këtu si në video. Pra, një masi me satare. Për lyerjen e pitave, unë do të përdor 70 gram gjalp të cilën e kam shkrir dhe këtu do të shtoj edhe vaj. Një sasi të vajit për a fërsesht 50 ml. Vajin dhe gjalpin do të i përzi i bashk dhe nga se cilën pet do të vendoj një lukë të mesme nga përzirja që e formuam tani. Pra, nga një lukë të mesme nga kjo përzirje e gjalpit me vajen. Kështu do t'ju lijejmë me anë të dorës apo gishtave se cilën pejtë. unë po vazhdoj dhe po i hapi se cilën pejt kështu me antë gishtave, pra me dorë, dhe po i vendosi në tavolinë kështu. Mbi pejtën e parë, do të vendosi të dytën, pas taj mbi të dytën të tretën, e kështu me radhë, deri sa të përfundoj me djetë pejtat të cilët i kemi lujer pak më parë. Ne vazhdojmë kështu dhe i hapim, i bashkojmë njëra me tjetër, duke i formuar në të njëjtën mallsi. Pastaj kthejm nga ana e kundërt. Sepse siç po e shikoni, peta e parë ka lëvizur pak dhe duhet që edhe atë ta zgjasim sa të parën, që kështu të gjithë petat të na zgjaten në njëjtë, pra të njëjtën mallsi. Kështu do t'i lihem nga pak me gjalpin dhe vajen. Shtrojmë petën e tretë. Kështu si në video, dhe kështu pra vazhdojmë me të gjitha peta gjithsej dhjetë. Lujim pra nga pak me vaj, e katërta, si që po e shikoni, brumi po shkon shumë mirë, do të akthej nga ana tjetër, pra ko pas kohë do të akthej nga ana tjetër, që të gjithë petat t'ju rriten në masin e njëtë. E lujim nga pak me indyr. Vazhdojmë pra me të pestën. Lujim prap. Pra vetëm pak. Nëse nuk do shironi me i luj, atëher mundeni vetëm me i shtru një rambi tjetërën, ashtu si që janë. Apo nëse doni një që të përgatisni me pak indyrë. vendosim dhe pejtën e fundit të djetën dhe tani pra kemi ardhur në përfundim të pjesës së parë. Tani në tavullin do të shtroj pak mjelë, shtrojmë shtresën e parë të birekut apo pites, mbe hedhim mjelë, rotullojmë nga ana tjetër, Tani vazhdojmë dhe bëjmë hapjen e petës së parë në një malsi jo shumë të madhe, mos në dalë nga tepsia, por në një malsi ashtu mesatare sa të arri malsin e tepsis, e rotullojmë nga anë tjetër që të gjitha petat në shkojnë njëjt, jo dikon më trashë dhe dikon më holë, ose disat në shkojnë e disat në mbesin më të vogla. Shikone në video se si po duket, pra shtresa e par e birekut, me të vërtet po del një pejt shumë e mirë. Petën e parë do t'a vendosim në tepsi. Kjëtëmon do t'a vendosni në anën e kondërt. Atështë res e cila është e lëmuar, pra do t'a vendosni poshtë tepsis. Tani, unë do t'a lëmë e pushu për 5 minuta. Pasi kanë kaluar disa minuta, unë do të mundohem dhe do t'a ngjesë për tepsi e kështu, sepse pitës apo birekyut do t'i formaj rret si mundeni me formuan rrethin e birikut, një rreth të hold dhe shumë të bukur, mundeni të shikon një video në më të gjatë në kanalin tim në Youtube, si t'i formoni rreth të hold birikut. Unë këtu vetëm shkurt dhe shpejt, do të paraces pra mënirën se si mundeni të jepni një rreth birikut apo pites. Vazhdojmë tani dhe shtojmë haqën të cilën para prakesht e kemi përgaditur me presh dhe me gjiz. Shtërim kështu me anë të lugës dhe pastaj vazhdojmë përgadisim edhe shtresën e dytë të birekot. Pra dhjetë kulachat i kam hapor njëtë dhe tani po e hapi edhe shtresën e dytë të birekot duke mos i dhenë një masit të madhe por sa tepsija, ose pak me vogër se tepsija, dhe kështu vazhdojmë dhe e eshtërim në tepsi, po ashtu edhe shtresën e dytë, do e la të pushoj për 2-3 minuta, pastaj do të azjasim kështu, te të të nëgjes në skajtë shtresës së par, apo petës së par, pastaj do të vazhdoj dhe do të jakëthej rrethin, apo do t'i formojmë rreth birekut si na video. Vazdojmë. Pas i kemi përfunduar me formimin e rrethit të birekut apo pites, unë do të vazhdoj të lujë me pjesën e mbetur të gjalpit dhe të vajt, shtresën mbi apo piten mbi birikun, e luj me vaj dhe me gjarpë, para se ta shtim dhe ta apjekim. Furën e shporetit, para prakisht duhet ta ngrohne mirë në temperaturë 250 gradë. Pas taj e shtim birikun që ta apjekim në temperaturë 250 gradë, për afërsesh për 15 minuta, por ju do të kontroloni deri sa të skuqet kështu, si në video, pra të merë një një shumë të mirë. Atëherë, bireku është pjekur. Sapa po e kemi hekur bireku nga zjarë, me një her, do të filloj, edhe me antë të thikës do të ishprishim kështu pjesën e si për me të birekut. Në këtë mënyrë, bireku do të merë një pamje jasë agonisht të bukur, pra kështu si në video, unë do të vazhdoj, dhe do të shprish pjesën e si për me, vetëm këtë pjesën që është e skuqur. Duke formuar pjesë të imta, apo të vogla, të cilët me të vërtet, japin një pamje shumë të bukur birekot. Nëse bireku e do një më të butë, atëherë do të spërkatni me ujë kështu si në video nga pak, dhe pastaj do të ambulani. Po në qofë se nuk e doni shumë të but, atëherë vetëm do të mbuloni dhe do të aleni mbuluar për 10 minuta. Unë po për e spërkati me ujë sëpse bëhet më e mirë dhe më e but, por ju do të veproni si pas shies uaj. Kështu do të alam me qëndru të mbuluar për 5 minuta ose 10 minuta. Pastaj, ja heqim pra, e zbulojmë dhe Tani shikone se sa e mirë dhe e butë është bërë biriku. Me të vërtet ka dalë shumë i mirë. Nëse ju do të përgadesne, juve ju bëftë të mirë. Kjo ishte receta e plot e birikut nga fillimi deri në fund. Kjo ishte edhe receta ime e radhës. Deri në recetën tjetër, mirë bejtë që...